kemi po, kemi dëgju, kemi bisedu, se cila gru sot në Kosovë nuk e ndjen atë sigurin e duhur, për shkak se mungon ai zonë institucional ardh në Kosovë. Asni zonë institucionave nuk është në drejtim të qytetarve, kjo thot largoni anë prej shpijave në Kosovë, ta mbash një armë, ta blesh një armë, është ti të letë. Unë ftoj institucionet e rendit në Kosovë dhe të sigurisë që të bajnë apel dhe të bajnë bastisje ma të shpeshta dhe të largojnë armën nga shtëpia, sepse arma ju jep zemër dhe po ashtu rasti nuk është krejt pa fajtë e shtetit, sepse është i ndërlidhur me një person të FSK-s i cili gjenë jep një armë personit tjetër për ta vrarë. Do të thonë është e lehtë çësia në armë në Kosovë dhe prandaj nesër do të jemi në rrugë në orën 6 në mbrëmje, do dalim në terr dhe të kërkojmë dritë dhe siguri për gratë.